își cred. După liță mea ca pe-n șpit, o fazghie ia menire, se ne școală mai ebnimilie, o vergal poștere și ești mon strân, este grin pe din vorbne ionit, eu tregăi. O, mu familia ca s-o te-și crede în rzume, o ești o buzbe mi-aș crume, ești o trupi din dvorum. O, făgeac bisar, memune
largon i dioptrin tuaj pa operacione laserike dhe pa asnjë ndërhyrje kirurgjike. Të dashur miq, vështirë që të besohet, por e vërteta është që rezultatet janë marrë nga të shumë njerëz që provuan këto syze, syzet magjike. Këto keni një mundësi të jashtëzakonshme. Nëse sytë tuaj janë me shikim të dobët, të paqartë e me vështirësi që të shihni objekte nga një distancë, tani është një zgjidhje për ju. Lajmi më i mirë është se ju mund të shihni rezultatet e garantuara të zvoglimit të dioptrisë tuaj për vetëm 60 ditë. Këto syze janë quajtur natyrale dhe kanë disa vrimë në syze.
përdorimi i tyne është për të ushtruar muskujt në sytë e tu, duke shëruar në vazhdimësi shikimin tënd. Ky studim u provua shkencëtarisht shumë herë pasi që vetëm disa minuta të mbajtjes së syzeve natyrale do të jetë zgjidhja juaj për mosklodhjen e syve të tuaj. Përdoren si syze për lexim, për shikimin e televizionit, kompjuterit e të tjera. Të bartësh syzet natyrale ndihmon jashtëzakonisht për mysimin e shikimit tënd natyrshëm. Thrisni dhe prositni syzet magjike. Fushë molë
borën i kujnë. Në kasjetë ditë e më Loshevicit, dronë ka gjitë e Drashkovicit, me urdhër Shahinovicit, dora se zove Varkanit, me përkrahje të Javanit, terorista të Sheshinit, i përkrapo pihoj Prizrenit, veç dy ditë para Bajramit, o masakrur po plinere shakit. Mes njëtën të sahati, ashtë rëthu i gjithë rëqakit, shumë ështëri edhe palesit, ishin qenë ato shtatet mir, me armë të anarë t'ilerihe, likon të raporin për mir. Osa njështë drita me dal, fillon shatin o të zulmojn, o që këja vdur për val, shumë që t'i ka ta poverajn, që të një të mbje të kuri far, kure par që të një të zi, o masakrur bre grahet mi. Nesri të lufta pak sëndan, fillon poblia ty me ardh, në ka gjë po ta gazetar, generalja ambasador, kishte shumë verifikator, vetë vokili atë dit kishtë dal, kure pandat nërë të mas, jo kush fjallës mujti me thonë, shka ma zibre kishin bat, kishin prebre kishin grit, i kush pa vesh edhe kush pa sy, kishte shumë plesh kishte të rit, kishte shumë dhe grajet mi, po s'kin shumë lozen ma zibre, se me panjerin pa kryt, oj, kumë po me këta dysi, o, ishte ta tre mujnit mi. Kua nere shako mbija të poder, for po ka një vojnëse vogit, të të jeshara jo shabit, o i kishë rabobit për mirë, me kure dhe gjënë ato i shtirë, ju vrëmë sot jo, ju preshkirë, më ljatë pa bëmë kuku, më ljatë pa shpirë, vesh një vlatë vohke në kanë, ka me rritë me mba ta manjë, o me ta manjë, bëmë qa për ta. Oh, Lord, Dora, zeshkat, baskat,
mo, spasan mo tratoshka me po, kena poste vet min vla, shpirte zemer ohnav ka tro, sto kushnderin i menar, as pe para menadal, bene djeli kusreza, jo, bil bine mosken do, na tem jera to sad jem gjam O, vajn për ty, kur s'ke me njar O, shtu kanë ndodhë në popullë tërë Ketas kushës mund të besat Jo t'i kushë vresh pe po betar T'i kushës mund as t'a menja T'i kushë pe të vre po haran T'i kushë hum, t'i kushë vita T'i kushë knarë, t'i kushë vajtar Bëke ma more vlazëni Mos me shahem o për parti O të reshtohem që të shtrim Se luftojmë në përmire Balkan i grim Vodë në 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 me të rëngjit Vodë në botë në pavlasini E vodë në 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 se përgjini A i lanë jeti ma shumë përmire Os la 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 s'lve me shtit Te bashkuar mdor që likut Grosht të fort me hilon armikut Nga këto të rojem të largujm Kosov djeli në tresan A e dini që mund të largoni dioptrin tuaj pa operacione laserike dhe pa asnjë ndërhyrje kirurgjike? Të dashur miq, vështirë që të besohet, por e vërteta është që rezultatet janë marrë nga të shumë njerëz që provuan këto syze, syzet magjike. Këto keni një mundësi të jashtëzakonshme. Nëse sytë tuaj janë me shikim të dobët, të paqartë e me vështirësi që të shihni objektet nga një distancë, tani është një zgjidhje për ju. Lajmi më i mirë është se ju mund të shihni rezultatet e garantuara të zvoglimit të dioptrisë tuaj për vetëm 60 ditë. Këto syze janë quajtur natyrale dhe kanë disa vrimë në syze. Përdorimi i tyre është për të ushtruar muskujt në sytë tu, duke shëruar në vazhdimsi shikimin tënd. Ky studim u provua shkencëtarisht shumë herë pasi që vetëm disa minuta të mbajtjes së syzeve natyrale do të jetë zgjidhja juaj për moslodhjen e syve të tuaj. Përdoren si syze për lexim, për shikimin e televizionit, kompjuterit e të tjera. Të bartësh syzet natyrale ndihmojnë jashtëzakonisht për mirësimin e shikimit tënd natyrshëm. Thrisni dhe porositni syzet magjike. Thank you.
Don't
Dini që mund të largoni dioptrin tuaj pa operacione laserike dhe pa asnjë ndërhyrje kirurgjike. Të dashur miq, vështirë që të besohet, por e vërteta është që rezultatet janë marrë nga të shumë njerëz që provuan këto syze, syzet magjike. Këto keni një mundësi të jashtëzakonshme. Nëse sytë tuaj janë me shikim të dobët, të paqartë e me vështirësi që të shihni objektin nga një distancë, tani është një zgjidhje për ju. Lajmi më i mirë është se ju mund të shihni rezultatet e garantuara të zvoglimit të dioptrisë tuaj për vetëm 60 ditë. Këto syze janë quajtur natyrale dhe kanë disa vrimë në syze. Përdorimi i tyre është për të ushtruar muskujt në sytë tu, duke shëruar në vazhdimsi shikimin tënd. Ky studim u provua shkencëtarisht shumë herë pasi që vetëm disa minuta të mbajtjes së syzeve natyrale do të jetë zgjidhja juaj për moslodhjen e syve të tuaj. Përdoren si syze për lexim, për shikimin e televizionit, kompjuterit e të tjera. Të bartësh syzet natyrale ndihmon jashtëzakonisht për mirësimin e shikimit tënd natyrshëm. Thrisni dhe porositni syzet magjike. Thank you.
Thank you.
diris, pentru trudite și taris, fiind pe tine vanas mia, meșteisiși coinga și plia, mori puși fiind și calpi, eisi și ponia calioi cu Oh,
Dini që mund të largoni dioptrin tuaj pa operacione laserike dhe pa asnjë ndërhyrje kirurgjike. Të dashur miq, vështirë që të besohet, por e vërteta është që rezultatet janë marrë nga të shumë njerëz që provuan këto syze, syzet magjike. Këto keni një mundësi të jashtëzakonshme. Nëse syt tuaj janë me shikim të dobët, të paqartë e me vështirësi që të shihni objekte nga një distancë, tani është një zgjidhje për ju. Lajmi më i mirë është se ju mund të shihni rezultatet e garantuara të zvogëlimit të dioptrisë tuaj për vetëm 60 ditë. Këto syze janë quajtur natyrale dhe kanë disa vrimë në syze. Përdorimi i tyre është për të ushtruar muskujt në sytë tu, duke shëruar në vazhdimsi shikimin tënd. Ky studim u provua shkencëtarisht shumë herë pasi që vetëm disa minuta të mbajtjes së syzeve natyrale do të jetë zgjidhja juaj për moslodhjen e syve të tuaj. Përdoren si syze për lexim, për shikimin e televizionit, kompjuterit e të tjera. Të bartësh syzet natyrale ndihmojnë jashtëzakonisht për mirësimin e shikimit tënd natyrshëm. Thrisni dhe porositni syzet magjike. Oh,
Dini që mund të largoni dioptrinë tuaj pa operacione laserike dhe pa asnjë ndërhyrje kirurgjike. Të dashur miq, vështirë që të besohet, por e vërteta është që rezultatet janë marrë nga të shumë njerëz që provuan këto syze, syzet magjike. Këto keni një mundësi të jashtëzakonshme. Nëse sytë tuaj janë me shikim të dobët, të paqartë e me vështirësi që të shihni objektin nga një distancë, tani është një zgjidhje për ju. Lajmi më i mirë është se ju mund të shihni rezultatet e garantuara të zvogëlimit të dioptrisë tuaj për vetëm 60 ditë. Këto syze janë quajtur natyrale dhe kanë disa vrimë në syze. Përdorimi i tyre është për të ushtruar muskujt në sytë tu, duke shëruar në vazhdimsi shikimin tënd. Ky studim u provua shkencëtarisht shumë herë pasi që vetëm disa minuta të mbajtjes së syzeve natyrale do të jetë zgjidhja juaj për moslodhjen e syve të tuaj. Përdoren si syze për lexim, për shikimin e televizionit, kompjuterit e të tjera. Të bartësh syze natyrale ndihmon jashtëzakonisht për mirësimin e shikimit tënd natyrshëm. Thrisni dhe porositni syzet magjike.